E mirë këtuar në studio, nderuar të reshikues në këtë transmitim të drejt për drejt televiziv. Me mua në studio është Zoti Savio Dosti. Savio, përshëndetje, mirëmëngjes, faleminderit prezencën në studio. Mirë se u gjeta, vëlla. Ju jeni një student ekselent i mjekësisë, me sa unë kam informacion, por gjithashtu edhe një aktivist shumë i madh i të majtës shqiptare. Po, kam rreth 5 vite që angazhohem në të majtën shqiptare dhe gjithashtu jam edhe në vitin e dytë studioj për mjekësi të përgjithshme. Shumë faleminderit prezencën në studio. Kemi pasur mundësi të jemi bashkë edhe jashtë radio-televizionit shqiptar, edhe shumë suksese, qoftë për angazhimin tuaj politik, por gjithashtu edhe për angazhimin tuaj në studimet akademike. Faleminderit shumë. Mirë, do të shkojmë, do të flasim pak në këtë moment, nderuar teleshikues, për Këshilli Botror i të rinjve socialist mbahet në Tiranë. Kështu i dashur Save të majt nga e gjithë bota u bën përgjatë fundjavës në një ndër aktivitetet më vibruese, duhet të thënë, të së majtës ndërkombëtare. U mbajtën punimet aty që njihet ndryshe si World Council ose Këshilli Botror. Në fakt do shikojmë edhe në këtë moment disa fotografi nga aktivitetet kyçe. Çfarë është në fakt kjo lëvizje ndërkombëtare socialistëve dhe pse u mbajtën këto takime në Tiranë? Po, atëherë, së pari, patëm fatin që të prisnim delegat nga 84 shtetet ndryshme, dhe në fakt organizata që e zhvilloj këtë eveniment ka qenë International Union of Socialist Youth, ose ndryshe Internacionalja e Unionit të Socialistëve të Rinjë, dhe si organizat ka në përbërje rrëth 160 organizatat të ndryshme në në logon e të rinjëve socialistë nga të gjitha vëndet e botës. Patëm fatin që këtu në Tiranë të vinin shumë persona nga kontinente ndryshme, patëm dhe nga Afrika, një person ishte madje nga Zimbabwe, që na u duk diçka e veçantë, por të gjithë personazhet që morën pjesë në këto punime kishin diçka të përbashkët, ishin pro të majtës dhe pro politikave cilat ndikojnë popullatën anemban. Punimet të zhvilluan nga data 2 deri në datën 5, dhe konsistuan në disa tema shumë të gjëra, nisën me një takim në selinë e Partisë Socialiste, ku priti dhe sekretari përgjithshëm Zoti Damjan Gjiknuri, pati edhe pjesëmarrës të tjerë politik nga partitë ndryshme të rajonit, Partia Socialdemokrate Slovene, për shembull, dhe pas këti... Edhe Maqedonas ishin përfaqësuar, por gjithashtu kishte edhe përfaqësues edhe nga Ukraina, apo jo? Po, pa tjetër, kishte përfaqësues nga Ukraina për faktin që dhe një nga rezolutat kryesore të cilat u miratuan kishte të bënte me luftën në Ukrainë dhe qasjen që ne si të rinjë socialistë duhet kemi kundrejt se lufte. Mirë, sa pjesëmarrës kishte në total kjo aktivitet dhe pse u zgjodh Tirana? Sepse pam disa foto në fakt që lidheshin edhe me vitin 2016, lidheshin edhe me atë aleancë midis Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, kur ishin... Kam kënaqësim të paktën personin në mes që është në të foto, e kam takuar në Itali, ka qënë presidenti smajtës europiane socialiste, edhe një nga personalitetet, nuk e di tani që bëhet me të, po gjithsesi le të kthehemi. Në fakt, këto pamjet që përshini janë punimet e asambles së Jusit të vitit 2016, pasi janë, tre janë, si të tuash, organizimet kryesore që Jusi ka, është asambleja, është Këshilli Botror, është dhe kampi veror i Jusit. Unë bëra mix me disë vitit 2016 dhe këtyre fotove që jam të tanishtë. Po, në fakt është gjithë dobishme për të parë dhe dinamikën që ka patur Jusi në vëndin tonë. Në fakt nuk është hera e parë që kjo organizat ka kontakt me Shqiprin dhe me Partinë Socialiste. Në fakt ka bashkëpunuar me Partinë Socialiste që nga kryimi saj në 1991-shin. Dhe në fakt, ky organizim ka ardhur si rezultat i faktit që Tirana është Youth Capital, pra kemi marrë titullin si kryqyteti Europian i të rinjve. Dhe në fakt, u hap një thirrje 5 muaj më parë për shtetet cilet donin të organizonin këtë event, dhe pse jo... A, ka që 5 shtetet cilet kanë aplikuar për të organizuar. Po, dhe duke qënë se këtë vit ne i kemi gjitha mundësit që t'i presim, që t'i presim një fluks ka që mathë të rinjë. Ma dhe nga Argentina, shikoj. Po, kishte nga 84 shtetet botës, që 120 pjesëmarrës në total, dhe punimet kryesore... Për që flasim përgjithsisht majtët e rinjë në nivel ndërkombëtar? E dashur Savio, me qënëse ju ishët aty. Në faktum, pata mundësi të shkëputësha për gjatë fundjavës për të parë pak sesionet nga afer në Hotel Tirana, edhe vura rej që qështjet, kishtë qështjet cilat ishin
madhore që nga çështja e sigurisë, por duke vazhduar edhe me çështjet e asaj që quhet ndryshe zhvillimi i qëndrueshëm, agenda 2030 e Kombeve të Bashkuara. Atëherë në qendër të punimeve ishin disa çështje, por pa, më të. Kryesore do të veçoja çështjet e mjedisit. Do të çështjet e barazisë gjinore dhe e fundit që është diçka aktuale, lufta në Ukrainë. Duke qenë se kishim dhe ditën ndërkombëtare të mjedisit në datë 5 maj, u zhvillua edhe një takim gjatë cilit u diskutuat për çështjet ndryshme mjedisore dhe në fakt patëm fatin që tek liçeni Farkës. Po, tek liçeni Farkës dhe shumë gatërin bollën madje edhe një pemë tek pyll orbital, më tepër si një simbol i evokimit të drejtës për të mbrojtur mjedisin dhe dëshirës për ta mbrojtur atë. Duket si një organizim tepër serios, po në fakt çdo gjë aty brenda ishte goxha spontane, njerëzit përshtateshin shumë mirë me njëri tjetrin, pavarësisht vendit nga cili ata vinin, po ata ishin si thuaç në një mendje, duke qenë se pash edhe Maria në fakt është edhe sekretare e përgjithshme e Unionit e të rinjve europian socialist. Kam idenë që pati dhe disa zgjedhje, apo? Po, pa tjetër. Për disa role statutore? Po, pati zgjedhje për zëvëndës sekretarin, duke qenë se sekretari momentalisht është një pozicion nga zotria portugez, që mund të shikojmë dhe këtë Bruno, po Bruno, që mund të shikojmë dhe në video, dhe përveç zgjedhjes zëvëndës sekretarit, pati dhe miratimin e të gjitha rezolutave, mos gabojshin rreth 23 rezoluta cilat të votoheshin. Në këto rezoluta, neve si të rinjë socialist të Tiranës, kishim dy vota, cilat i hodhëm pro. Pra, pas kemi qënë përfaqësuar? Po, kemi qënë goxhat përfaqësuar. Përveç votave, kemi pasur dhe persona tjerë që thjesht kanë ndjekur punimet gjatë gjithë kohës. Qëfar eksperiencë është kjo për në fakt për brezat e rinjë të cilat merren me të majtën socialiste në vend? Që në fakt është në mandatin e saj të tretë politik. Po, në fakt, e vërtet, mandati i tretë mund të sjellë dhe një lloj, si thua, demotivimi për disa persona, por organizime të tilla janë gjithmonë fantastike dhe të bëjnë që të lidhesh me persona që ndajnë të njëjtin botëkuptim me ty dhe persona që mendojnë që politikat të cilat ti po zbaton janë njësoj me ty, dhe në fakt është një eksperiencë shumë e mirë. Ne kemi bërë miq pafund në fakt dhe na kanë ftuar që të shkojmë për shembull në Spanjë ose në shtetet nga ata vinë. Dhe më tepër është si thua një afirmim i vlerëve të cilën ti mbron dhe për cilat ti trumpeton gjatë gjithë kohës. Duke folur në aspektin politik, sa e rëndësishme është ruajtja e marrëdhënieve ndërkombëtare dhe sa e rëndësishme është krijimi këtyre lidhjeve me ndërkombëtarët dhe kjo duke pasur parasysh edhe të rinjt socialist në vend, pra? Për mendimin tim është një nga gjërat më të rëndësishme që ne mund të bëjmë zhvillimi i politikave të jashtme. Dhe në fakt, këtë e kemi parë që gjatë tyre viteve ka qenë një nga pikat kryesore në cilat është përqendruar qeveria, do thoja, por të rinjt në përgjithësi. Dhe ky takim dëshmon më tepër faktin që në një të ardhme jo të largët, të rinjt do kenë mundësinë që të kontaktojnë me persona të tjerë jashtë trojeve shqiptare dhe të ndajnë eksperienca, jo vetëm eksperienca personale, por dhe eksperienca në lidhje me politikë bërjen që këta njerëz aplikojnë në shtetet e tyre për katse. Dhe përmendimin tim është një eksperiencë e paharrueshme që çdo i ri socialist pati mundësinë këtë vit që ta shikonte dhe ta provonte vetë, por në fakt nuk mbaron këtu. Këshilli kombëtar i USIT zhvillohet dhe vitet e tjera, dhe pse jo, presim që të shkojmë në vendin tjetër ku ai do të zhvillohet. Edhe një pyetje tjetër, sa e rëndësishme është kualifikimi i të rinjve të cilët janë të afiluar ose janë afër me të majtën shqiptare, dhe ku flasim për të, gjithmonë flitet në opinionin publik dhe ka një masë njerëzish në fakt në drejtë, të cilës kërkojnë një leadership të rinjë kundrejt të dy partive tradicionale, qoftë Partisë Socialiste Pushtet, po qoftë Partisë Demokratike të fraksionalizuar në këto momente. Sa e rëndësishme është roli dhe pesha specifike
për të rritur kapacitetet e të rinjve në forumet përkatëse? Të thelpsore në rrëtë parë që të rinjë të kuptojnë se gjithë thot e majtë, sepse kemi shumë të rinjë cilët angazhohen në këto situata dhe nuk e kuptojnë se gjithë thot e majtë. Dhe kjo loj eksperience i mëson atyre më tepër se gjithë thot e... Gjithë thot e majtë duhet të mësojnë me libra tani? Dhe më thënë, jo, jo, absolutisht, duhet të mësojnë me këto loj eksperience. A, në këto loj eksperience. Po, pa tjetër, sepse thjesht mënyrje e politik bërjes në një shkall mikro, si të thuash, me antë këtyre organizimeve, u mëson atyre rrugën e gjatë që ata kanë për para. Normal që një mandat i tretë për të rinjë që angazhohen pranë socializve mund tjetë disi demoralizus, mund tjetë disi, si tu është pa motiv, duke që nëse kanë tre mandate që angazhohen dhe vetëm fitojnë. Dhe normalisht ata duhet shikojnë se si bashkëpunëtorët e tyre në shtetet tjera përballen me problemet që ata kanë dhe naturalisht të përshtaten dhe në një të ardhme jo të largët të adaptohen dhe të përdorin këto metoda që i mësuan nga ky këshill. Qartë. Sa të rëndësishëm janë të rinj për një forcë politike i dashur Savia? Disa pyetjeve që janë më në nivel më lokal. Për mendimin tim, të rinjt janë shumë të rëndësishëm. Janë po aq të rëndësishëm sa dhe ata që janë në një mosh më të madhe. Në thonjzat vjetrit. Absolutisht. Se mund të themi edhe vice versa, në thonjzat të rinjt. Po, sepse në fund fundit të rinjt janë të vjetrit që po kalojnë stazhin. Në një ditë tjetër ata do vendosen në pozicionin e personave që tashmë. Ashtë të vështirë të vendosen pozicionet e atyre personave që... Nuk është, nuk është e vështirë që të vendosen, por është e vështirë që të bëjnë një punë po aq të mirë ose më të mirë se sa personat që janë aty. Pasi është shumë e rëndësishme që në momentin që një njeri i futet politikës, mos ta shikoj politikën si një përfitim personal, po ta shikoj si diçka cilin ai duhet ta bëj për të përmirësuar jetën e gjithë qytetarëve të vendit të tij. Mendon se të rinjtë të ditëve të sotme janë altruistë aq sa duhet? Po, po, jam definitivisht shumë altruist, shumica në base nuk duken, por në fakt sa mundësi japim ne të rinjve për të dukur aq altruist. Në fakt, ne kemi të rinjë pa fund cilët punojnë pa kurfar pagese, pa kurfar gjëje që marrin brapsht. Po, pa e që marrin brapsht për shtetin e sër. Jo, jo. Do jenë e vështë vërtet për një pjesë të tyre. Po jo për gjithë. Një pjesë shumë e vogël e tyre, në base, do jenë në pushtet në i të ardhme, por pjesa me e madhe nuk e bëjmë për të ardhme, po e bëjmë për tani, e bëjmë për të bërë ndryshimin në këto më. Një fushë më akumulative, pra më përmbledhëse. A është politika e vështirë në ditët e sotme në sytë të rinjve? Politika... Si pas teje? Politika në sytë të rinjve nuk është dhe aqë e vështirë, por në momentin që ta përballen me politikën, e kuptojnë që ajo është goxha e vështirë. Pse? Tere, për shkak se deri në momentin që ata përballen me politikën, nuk... Janë kritizerë të mirë, po, të temë. Dhe nuk, paka shumë nuk janë të prekur nga ajo mania ose nga ajo dëshira për pushtet dhe dëshira për para. Dhe në momentin e parë që të rinjtë përplasen me benefitet që politika mund të sjellë për njerëzit që janë shfrytëzues, atëherë këtu është, anglezët i thonë make it or break it, dhe me thënë ose mere, ose nuk bësh më, si të thua. E rëndësishme në faktë është ta kuptosh politikën. Në forum, ka shumë të rinjë të cilët janë të apasionuar pas politikës si artë, apo e shohin ata në lidhje, pra ideja është, ju jeni një studenti mjekësisë, dhe shikoni dhe angazhimin tuaj politik. Dhe gjithmonë ata që merren me shkencë politike çuditen se si një student i fakultetit mjekësisë mund të merret me politik. Në fakt, nuk besoj se ka gjë për të çuditur apo jo. Jo, absolutisht. Politikën mund ta bëj çdo person. Mund ta bëj një mjek, mund ta bëj një inxhinier, mund ta bëj një njeri që punon kamarier, mund ta bëj. Pra ju thoni që politika i përket të gjithë shoqërisë, pra. Kushdo nga të rinjt mund të merret me politika, apo jo? Pa tjetër, kushdo njeri, qoftë i ri, i vjetër, çdo profesioni mund të merret me politik, dhe për mendimin tim, motivimin për të marrë me politik nuk e gjejmë tek profesioni, por në fakt e gjejmë tek dëshira për të bërë ndryshim. Edhe një pyetje, si shikon veten tënde në korrelacion me të majtën? Në fakt... Pas një gjenerate, që unë për një gjenerate 10 vjeçare. Okej.
Në fakt, unë nuk e kam kuptuar, deri më sot se kisha kuptuar se sa i majtisha, kjo është gjëja më e bukur, por në fakt, këto eksperienca të mësojnë vërtet që duhet që gjithmonë të jesh sa më pranë njerëzve dhe të bësh sa më shumë për njerëzit, sidomos kur ata nuk i kanë mundësit që ti ke, duke qënë se takuam dhe delegat nga vëndet Afrikës cilët kishin probleme shumë madhore në shtetet e tyre. Qëfar konsiderohen probleme madhore? Probleme me korupcionin, probleme me kushtet normale bazike të jetesës, probleme tila, sidomos në anën politike. Ana politike atje është disi... është më represive, pra. Po, është thjesht nga natyra e kontinentit që është më egër. Për mendimin tim, ka qenë një eksperiencë që ne të mësonim mënyrat e politikë bërjes, në base jo në vëndin tonë në këto momente që po kalojmë, duke qenë se është dhe mandati i tretë, por ndoshta në një tarme jo të largët, kur vëndi jonë do të ketë nevojë për këta të rinë kaqë të mrekullueshëm, që janë aktivizuar pranë socialistëve, dhe jo vetëm pranë socialistëve, por gjithë të rinëve në përgjithësi. Mirë, gjemë konë, ta falenderojmë edhe jo Leza Kokën, e cila zonjë Koka, e cila është angazhuar në fakt në koordinime e gjithë të aktivitetit. Kjo edhe për faktin, sepse këto aktivitete në fakt janë pak ndërlikuara për t'i sjellë në Shqipëri, për t'i organizuar, për gjithashtu edhe për dalë me sukses. Kështu që edhe një urim për jo Lezën. Ka qenë një sfid e kaluar për të dytën herë. Mirë, i dashur Savi, të falenderoj zakonisht shumë për prezencën në studio, edhe për kënaqësinë që më jep gjithmonë të diskutoj së bashku me të. Faleminderit, Vladi.